Përshëndetje, miq. Sot kam menduar një temë në lidhje me pikërisht me dy simptoma për të cilat gjatë procesit të zimit të shpirtit edhe gjatë rritjes ne kemi të bëjmë. Dhe kjo është me të vërtet një pjesë që paka shumë të qartësojni dhe ndërkohë duke e ndar këtë video në tre pjesë, pjesën e parë, çfarë do të thotë që do të thonë ngritja ose rritja e shpirtit, tjetër dy simptomat që ndikojnë gjatë procesit të rritjes së shpirtit dhe e treta, pesë veprime tipe për të cilat për çdo individ, nëse pranojnë dhe veprojnë, ky proces do të shkojë në mënyrë të ashtu si shpirti e do dhe ndërkohë është që duhet. Megjithatë, ju do ta dëgjoni në vazhdim. Pra, pjesa e parë, çfarë do të thotë rritja apo ngritja e shpirtit, pra e energjisë tonë? Sepse kuptohet, kur ne zgjohemi, ne kemi një energji të re dhe ju e dini këtë, e keni pjesa dërmuese e ka kaluar, por gjithsesi, duke qenë se unë jam një person që i shëbej pikërisht, pra jam humanitare për të ndihmuar njerëzimin, njerëzit e brisht, të cilët janë zgjuar shpirtërisht, nuk ka rëndësi shkaku apo pa shkak, dhe pikërisht kjo është që më bën që duke dhënë dijen për të cilën ashtu si dikur si ju që keni nevojë për të ditur sepse shpirti ju sjell për të marrë informacion sepse kjo është tani. Prandaj është ndryshimi i energjisë. Të shkatrojmë gjithçka dhe të fillojmë të marrim gjëra të reja, të fusim gjëra të reja pikërisht ato që ne na takojnë. Dhe rritja është pikërisht e energjisë është që ka të bëjë me koeficientin e dritës. Çfarë mbajni mend koeficienti i dritës? Pra në momentin që ne zgjohemi, ne jemi me energji të ulët, sepse pikërisht bëhet një lloj, ju e dini pak a shumë, kur ne zgjohemi, bëhet një lloj, pra identiteti joni vjetër, egoa joni vjetër, shkatërrohet, identiteti gjithë qelizat, pra lëvizin në mënyrë të shpejt, dhe pikërisht këto gjithë, do me thënë, si tuash, na kryon një lloj vimbje që e ka trupi, që e ka trupi, po këto do i shpjegoj në vazhdim, po ashtu edhe në lidhje me shqetësimet që marrim nga ana mendore. Por kjo, do me thënë, rritja ka të bëjë me këtë që shpirti na ngre nga poshtë lartë. Pra energji të ulta, të meremi me energji të ulta, dhe pastaj avash avash shpirti do të bëjë procesin, sepse është një proces, ashtu si ndryshojnë çështinët, do të ndryshojmë dhe ne, dhe pikërisht shpirti e bën këtë që ne të heqim komplet çfarë kemi, besime, mishërime, edhe nga jeta e parë, para se të lindim, apo besime, apo nga eksperienca e jetës që kemi kaluar e të tjera, apo fëmirine që për të cilët unë nuk do të hy shumë sepse unë kam dhënë shumë video, por pikërisht kjo është ajo që shpirti duke i lëvizur këto bën që ne në fillim të jemi në energji të ulta dhe avash avash duke i shëruar këto do të ngrihemi, pra rritja, dhe pikërisht kjo është që pra ka të bëjë me koeficientin e dritës, është pikërisht ajo dia, ajo ndriçimi që ne marrim në trupin ton, ajo që ne marrim frym lirshëm kur çdo gjë ecën sipas misionit të shpirtit. Pra sa më shumë kjo dritë, pra sa më lart jetë kjo dritë, aq më i madh është dhe kapaciteti i dritës, dhe të dini, domethënë që ju kur të arrini që t'ju tregoj një sekret, kur të arrini në
veten tuaj të lartë, dhe ndoshta pjesa dërmuese nga ju e kanë arritur, nëse e ndjeni që ju keni një ndriçim, se e ndjeni është, sidomos kur është hapur syri i tretë, komplet, pra që jeni ju, e ndjeni që jeni ju, në qoftë se ju do të dilni në dritare apo në balkon, po gjithmonë kur lind dielli, edhe në qoftë se nuk ka diell, po që janë pak a shumë më re, jo të errta, po e re të pra është qielli me re të bardha, ju do të shihni që ju po të dilni, ju keni një ndriçim. Pra e keni një ndriçim dhe biles po të fiksoni pamjen, pra të shihni atë, si ti mund tani unë kam diellin, shihni shpirtë të mrekullueshëm. Është një kohë që edhe nuk e di a e shihni. Nuk e di, ndoshta e shihni, si si rri dielli, unë ja u kam treguar edhe më përpara, po gjithsesi, pra është, do me thënë, unë para se të vija këtu, thanë që do bjerë shi. Okay? Edhe faktikisht kur po ecja rrugës po binte pak shi. U ngrita kokën, dielli nuk ishte në fakt, dielli nuk ishte, por doli pikërisht shpirtat të mrekullueshëm. Kjo është magjia e shpirtit tonë, sepse energjia ime është me energjinë ashtu si dhe juaja kur të arrini, është me energjinë e gjithë këtij universi. Qoftë dielli, qoftë ëna, qoftë qielli, qoftë rrit, qoftë pemët, kafshët. Pra është, domethënë energji bashkohet energjia ime kur unë shoh pikërisht me ret, apo edhe është ajo që bëhet ajo bashkimi dhe krijohet, çka krijohet në këtë rast del dielli. Gjithsesi të vazhdojmë na këtë. Dhe pra sa më lart jetë rritja e shpirtit ton, që vjen faza për faza, sepse unë ja u kam shjeguar, janë 6 fazat, unë nuk do hy se i keni, pikërisht sa më shumë koeficienti i dritës, sa më shumë ne të pastrohemi, sa më shumë ne të rritemi, aq më i lartë është koeficienti i dritës. Pra, dhe si ta kuptoni këtë, dhe si e bën trupi këtë, pra, se duhet kuptuar, si arrijet, si. Pikërisht, unë do të tregoj tre hapat. Hapi i parë është, pikërisht ka të bëj me pastrimin e qelizave. Pra, si që thash, trupi jonë, do me të ne zjojmi, me i shkak ose pa shkak, ne zjojmi, pra hapim zemrën dhe pikërisht në momentin që hapet zemra, gjithë shka lëviz, sepse është ajo u hap zemra, gjithë qelizat që ishin të blokuara, pra të gjitha që kishin të bëjnë me, do me thënë që ne kemi pas zemrën të mbyllur, se pjesa e përgjithshme e popullatës që jetojnë dhe i jetën e parë, e kanë zemrën e mbyllur, se po të jenë me zemër të hapur, se ka dhe njerëz që jetojnë me zemër të hapur në kuptimin që janë me tërmente shpirtëror, ju i dini, sepse ka shumë njerëz të mirë që kanë dhënë kontribut në këtë, do me thënë, në këtë histori, do me thënë, në realitetin tonë, por gjithsesi, pjesa dërmuese e kanë të mbyllur dhe pikërisht, mbyllja e pikërisht e zemrës është pikërisht se mendja na pengon. Por tani, pikërisht pastrimi i qelizave, pra çfarë bën? Shpirti pastron gjithçka. Dhe kur them shpirti, do të thot shpirti juaj, shpirti im. Duam apo nuk duam, ky është një proces, është një proces natyral dhe do bëhet. Dhe sa më të qetë, do me thënë pikërisht është që trupi jon punon me qeliza, do me thënë qelizat komunikojnë. Vërtet janë qelizat, janë të ndara, sepse ju i keni parë, se nuk kam dhënë videos ku qelizat e meridianet e më të thash, pra janë të ndara, por në fakt ato janë të lidhura me njëra tjetërën. Pikërisht sepse kështu do me thëmë funksionon trupi jonë. Dhe kjo është, pra këto qelizat që ne kemi në trupin tonë, biles ne para se të lindim, kemi të mishëruara, që ju thonë, o, ti në gjatë në kësaj, ose në gjatë në asaj, ose në gjyshit, ose më të thash, ose që keni, ose tjetër talente, më të thash, pra diçka e tillë, që i ke para se të lindesh, pra i ke, ndërko gjatë jetë si fëmi, apo gjatë rritjes, derin edhe në jetë tuaj, në eksperiencen, pra i kaluara besimet, apo eksperienca jetës që ati ke kaluar në jetë, më të thash, të gjitha këto janë në qeliza tona. Dhe pikërisht kjo është, pra ne kur zjohemi, trupi jon i pastron këto, dhe të dini që ju keni simptomat fizike dhe jo fizike, po unë do t'i shpjegoj dhe këto në
nuk do i shpjegoj të qarta sepse ju keni, por që është ajo që gjithçka e keni në barkun tuaj, dhimbje të ndryshme që do t'i jap në vazhdim, pikërisht sepse ne do pastrojmë çfarë kemi në zorrët e barkut sepse është aty është chakra e parë që është pikërisht ajo që është bazamenti për të qëndruar në dy këmbët tona, pastaj chakra e dytë që është chakra e emocioneve dhe në fund e treta chakra e identitetit që avash avash ne do të krijojmë dhe identitetin ton dhe kur vjen në zemër dhe lart do të thotë që ju jeni rritur, mbajeni mend këtë. Pra, si ta kuptoni që e bën trupi jon pastrimin, pikërisht mendoni që ju keni po jap një imazh, një mendoni që do me thonë sidomos kur është behar, ne të gjithë ose duam të bëjmë lyerje të shtëpisë dhe i lëvizim të gjitha plaçkat ose disa nga këto plaçkat do t'i heqim, do me thonë pra pikërisht mendoni si një shtëpi që do ta pastrosh ose do t'i japësh një pra një pamje të re, qoftë me mobiljem të trash, pra kshu punon dhe spirti me pastrimin e qelizave. Pra ta pikërisht pastrimi i qelizave që ka të bëjë, çfarë ne kemi nga jeta jonë, fëmijëria e kaluara, besimet, të mishëruara im të thash të pastrohen dhe pikërisht kur këto pastrohen ne ngrihemi. Tjetër është, domethënë të keni parasysh që duke qenë se këto pra u pastruan, tani çfarë ndodh? Ndodh që është ja është hapësira. Pikërisht, pra ta mbani mend, është hapësirë. Pra çfarë do të thotë? Qelizat u pastruan, janë bosh, pra është hapësira. Dhe pikërisht kjo hapësira do na bëj që ne me atë që ne jetojmë çdo ditë, duke ndjekur të rrimet e shpirtit, ku shpirti na çon, ne do të mësojmë trupit, pra hapësira do ta punizojmë këto lloj qelizat me zakonet e reja, me veprimet e reja, me ato që ne duam, me ato që ne na përkasin, jo me ato që pra u pastruan, sepse ishin të tjerëve që i kishim të trashëguara ose gjatë eksperiencës jetës, por tani ne do t'i mbushim këto me gjëra të reja. Pikërisht, do me thënë, ju e dini shumë mirë se jeni në proces se çfarë kryhet duke bërë meditimin, që merrni të duke medituar krijohet një lloj, do me thënë, fut në qelizat tona, ajo që qofte e bëni me e dëgjoni me të dëgjuar, qofte e bëni vetë, pra çfarë ju ndjeni në trupin tuaj, pikërisht kjo bën që domethënë të jetë kjo hapësira e gjërave që janë në brendësi të mbushen. Tjetër është që tjetër këto qelizat jo vetëm që do mbushen, por edhe do ta mbajnë këtë dritë, sepse pikërisht do ta mbajnë atë që ti ndjen, atë që ti kënaqesh, atë që do ta mbajë, dhe pikërisht këtë e bën shpirti, këtë e bën dhe trupi do pa kohë për këto, sepse është trupi fizik, dhe pikërisht në qoftë se në fillim ne shërojmë, po do ta vazhdojmë në vazhdim. Pra pikërisht këto janë tre hapat që pra pastrimi qelizave, që pastrohet gjithçka, hapësira për të cilën hapësira që do mbushet qelizat është meditimi, dalja në natyrë, ushtrimet e jogës, frymëmarrja, afirmimet për të cilën ka të bëjmë me në fillim me pikërisht me pjesën e trupit tonë, me atë që ndihmon për të mirën tonë që unë do ja u jap në fund të pjesës, pra afirmimet të cilët ndihmojnë për të rritur këtë koeficientin dhe vetëm kur të jeni të, do me thënë që keni arritur e jeni lidhur, pa e kuptoni që e shifni botën jo si kur u zgjuat, që kishit frikën, të thash, por e keni arritur pikërisht në këtë moment fillojnë afirmimet për, sidomos afirmimet për vetë vlerësimin dhe për koefidencën tuaj, sepse shpirtat të mrekullueshëm, afirmimet janë nga më të ndryshëm, nga lloj lloje, por të kini parasysh, ju jeni në procesin që keni të bëni me energjin, mos u ngatroni me njerëzit që punojnë me mendjen, që duan, do me thënë, e kanë, me fjalë, punojnë me afirmime, për bollok, ose për shëndet, që është pikërisht pjesa që nuk janë zjuar, që janë familje tona, që duan të zjohen,
por e duan të zgjojnë në kuptimin nëpërmjet duke programuar, pra duke bërë me mendjen, okay, kjo nuk është gabim, por ju lutem shumë, ne kemi të bëjmë me energjin kush? Është në rezonancë me mua. Ne kemi të bëjmë me energjin dhe për sa kohë ne kemi të bëjmë me energjin, rritja jon do të vi, siç u tregova tre hapat dhe pastaj avash avash me domethënë çdo gjë do të vi me. Pra, nëse e ndjek dikush që e ka rezonancën me mua këtë, le të ndjeki, nuk jeni të detyruar, por ja u sugjeroj nëse doni që të keni me gjithmonë atë që shpirti juaj do, dhe që është një proces i natyrshëm, jo të keni se dhimbje do të kalojnë, por jo të keni dhimbje, por jo të keni vuajtje, sepse në qoftë se ju nuk ndiqni rrugën e shpirtit, ju do të buani dhe do ta zgjasni procesin, sepse doni apo nuk doni, ju keni hyrë në këtë rrugë dhe kjo do të kryhet, por se sa do zgjasi, kjo është pikërisht në atë që sa ju jepni rëndësi pikërisht vetes tuaj, sepse në fund të fundit është shpirti juaj. Dhe tani, para se të tregoj këta, është që në kohën që ne, pra trupi, do me thënë, jo vetëm që e merë dritën, por dhe e mbanë, pra e bën rezistuese, sepse punon me këta, pikërish kjo bën që neve, jo gjithmonë kjo do shkoj në një linjë, pra si thuash, drita jon do të vej në një linjë drejt, pra në qofë se filloj dhe do të mbaroj. Për kundrazi, kjo nuk është në një vit të drejtë, të kini parasysh. Ju do keni herë ngritje, herë ulje, herë ngritje, herë ulje, herë ngritje, herë ulje. Pikërisht këta e bën shpirti juaj. Do me thënë shpirti juaj, jeni të lidur, është energjia dhe pikërisht shpirti e ndjen. Në qofë se ju keni shëruar, pra çfarë keni në zorët e brëndshme dhe pikërisht energjit e dendura që janë frika, ankthi, depresion, turp, faj, gjykon veten, gjykohesh nga të tjerët ose më the thash, pra gjithë këto xhelozi, do më thënë zemërime tjera, gjithë këto energjitë të dendura, pra pikërisht kur shpirti e ndjen që ti ke kaluar këto, çfarë bën në këtë moment të lë dhe ti vazhdon, do me thënë në këtë proces, vazhdon, dhe unë nuk do të tregoj më se sa kohë zgjat, sepse unë kam bërë video, por pra të fazave të zimit, por të dini që kjo është në këtë moment, pra nuk është në një linjë, sepse shpirti, trupi jon, do kohë sa të mësohet, pra sa të, se duhet ti mbaj këto qelizat, pra i pastroj, por tani të mbaj atë që ti, do me thënë, të mbaj këtë pastëtin, këtë hapsir të qelizave, pra do kohë, dhe pikërisht është trupi fizik, sepse, do me thënë, që të mësohet që ti nuk i ke më këto gjëra, dhe sepse kjo bën që këto janë që trupi jon, pra energjia jon, duke u pastruar, vjen dhe arrin pra të zhblokoj ato qelizat, pikërisht energjinë e bllokuar, dhe kjo vjen me, si thuash, ishtë në pika të ndryshme, pikërisht në moment në kohën që ne jemi në shërim, çfarë bën, energjia e shtyn, pra, shtyhet dhe ku janë blokadat, ju do të ndjeni dhe dhimbje që do ja u shpjegoj në vazhdim, pikërisht në momentin që ju keni blokadat, aty do të ndjeni dhe dhimbje, se çfarë po bën pastrimi i qelizave, pra shpirti po punon, pikërisht e shtyn energjinë, dhe derisa të, si ta kuptoni, mendoni që qelli është, do me thënë është blu, por në qoftë se ka fillon, do me thënë prishe, koha dhe mund tjetë edhe jo vetëm ere të erta, pra të zeza, por edhe me stuhi, e më the thash, pra stuhi ose rufe ose më qartet, çfarë ndodh, qelli do dali përsëri, pra gjithçka, edhe pse ndodh në një moment një lloj errësire, një lloj, pra qelli përsëri, qelli është aty, do t'i kaloj të gjitha, pra mendojni, trupi juaj është qelli, por këtë do t'ja u jap edhe në vazhdim, dhe pikërisht
sigurisht mendja juaj janë, mendimet tuaja janë rreth, por do ja u jap në pjesën tjetër. Pra kjo bën që ju, pra shpirti e bën që ta arrij këtë faza faza. Dhe prandaj do ko shpirti është mrekullueshëm. Doni apo nuk doni, ky është një proces. Për njerëzit tani unë jap eksperiencën time, jap vërtetësinë time. Unë duke qenë se jam një tip e dini shumë mirë, u dorzova, i vura qëllim vetes dhe i kreva çdo ditë shpirtit të mrekullueshëm. Çdo ditë i jepja vlerë vetes. I jepja atë që e ndiqja shpirtin, e dëgjoja shpirtin, jetoja ditën edhe pse ishte e rrimshme, pra e jetoja sepse marr frymë, pse duhet ta lija mendjen. Kujtoni ju se nuk kisha un lloj që kam pas trauma në jetë, të jeni të sigurt. Un jam shumë e sigurt dhe ja u them 100%. Jo se jam para jush, por mund të them që un edhe pse kam pas një jetë të pasur, dijeni në kokë. Un nuk kam qenë e lumtur sepse un kam pas trauma në jetë. Trauma, un qëndroja pozitive, por un kisha çdo ditë një ditë që ma bëni të tjerët, jo, edhe pse përpiqesha ta kaloja. Të dini shumë mirë, traumat i kam pas më shumë në mbas martesës, do me thënë, jo se nuk kam pasur si fëmijëri, i kam patur dhe këto dhe i kam psholuar, edhe në lidhje me në kohën e kur isha e re, pra studente, sepse ishte ajo që njerëzit më kam përfolur, sepse unë vishesha, ose, do me thënë, jetoj ja jetë shpirtra të mrekullueshëm. Por ashtu ishte mentaliteti, biles do një të gjoni më thoshin, ah, ti s'ke për të martuar. Do me thënë, mendo. Tani sëmurem kur i dëgjoj, nuk sëmurem se jam e port, po e kam fjallën sa iluzion ka qënë jeta. Edhe tani, qarë do tem, sepse kjo është që, do me thënë, këto gjëra do ndodhin, pra nuk janë në një vit të drejt, do keni hypje, zbritje, dhe këto do jenë si pas fazave dhe me ko zjatje. Për mua kjo zjati një vit, por të jeni të sigurt, dy janë të pa diskutushme. Do me thënë qofë se bendosni, dy janë të pa diskutushme për të arritur plotësisht nëse i bëni gjërat si paka shumë, si ja u kam treguar, nëse jedi dhe gjdo gjë, nëse sincerisht unë nuk u gënjej, ajo është eksperienca ime që arun shpjegoj, është eksperienca edhe njërzve të tjerë, sepse dhe ashtu si më gjoni ju, gjoj dhe unë, dhe nëse i bëni këto, ja u garantoj që dy vjetë, por nëse ju, do me thënë, jepni më prioritet, do t'a shpjegoj në vazhdim, pikërisht kjo do t'ja u zgjasi vitet, por t'jeni të sigurt që një dit do të vi, se sa vite, një vit, dy vite, tre, apo gjasht, apo shtat, këtë është në dorë të çdo individi. Tani, pjesa e dytë, dy simptomat që ndikojnë, këto janë të shpejta sepse. Simptomat e parë që ju do të ndjeni është dhimbjet fizike. Çfarë do të thotë kjo? Ju keni dhimbje kockash, ju keni atë kockave të këmbës, muskuj të ngurtësuar, dhimbje të organeve, ndoshta të stomakut, ndoshta zorët e barkut janë të fryra, edhe më the thash. Pra, unë kam shpjeguar pak a shumë janë simptomat fizike dhe jo fizike, në qofë se doni të dini, keni një video, por kjo është pak a shumë dhimbja e muskuj, e muskut janë shumë të ngurt, janë shumë pikërisht të shtënguara, të ngurtësuara, dhe shpesh ndjes si ku po të djegin, pra kockat, gjithçka. Pikërisht kjo, sepse është energjia, në këto ku ju ndjeni dhimbje, është energjia e bllokuar. Dhe pikërisht këto janë energjitë ulta, që thash eksperiencat të kaluarat, të fëmijërisë, apo më thash, pra kudo që i ndjeni në pjesën e trupit, pikërisht këto janë energjitë bllokuara. Unë do t'ju tregoj një gjë shpirt. Unë e kam patur edhe në pjesën e zorve, sepse kisha pjesë fragmente të fëmijërisë lënduar, fragmente të atë që njerëzit mbaja turpin, sepse nuk kisha punuar me emocionin e turpit dhe e kisha lënë, dhe pra të që kisha bërë babaj tim, jo, unë si kisha bërë asgjë babaj tim, po ashtu ishte në atë kohë regjimi, do me thënë, miqës na internuan, kjo
kjo është kryesorja. Por unë jetova me atë dhimbje, shpirtat të mrekullueshëm, sepse i dash babajt një goditje në kuptimin asaj që do me thënë unë e ndjeva veten që isha e pa denjë, e pa mjaftushme, jo pra pikërisht se ma dhanë të tjerët, jo se kisha unë se nuk bëra gjë. Gjithsesi, këto janë pra ato që janë energji të bllokuara dhe pikërisht unë e ndjeva këtë dhe në por ndërkohë unë ndjeva dhe tjetër. Zemra ime u thye, sepse unë vi nga një marrëdhënie që jam ndarë, zemra ime u thye dhe pikërisht unë kam pasur dhimbje, biles dhe gjatë kohë së procesi deri sa më në fund, u e hapa zemrën, më në fund e hapa zemrën, prema lidhjet karmike me pikërisht në atë moment, unë nuk ndjeva më dhimbje të shpatullës, pikërisht në kraun e majtë, sepse është, do me thënë zemra, e keni parasysh ka të lidhje, sepse janë shpatullat është, pikërisht, organi zemrës, unë kam pasur pikërisht pjesën e shpatullës shumë të shtënguar. Kjo nuk do të thotë që mund tjetë për ju shpirtra të zjuar, sepse kur e mbani zemrën e mbyllur dhe kini probleme qoftë me sëmundje ose me të tjera, kjo ndikon, por jo vetëm për zemrën, por edhe në pjesë të tjera të trupit. Tjetër është që të dini që kur ju zgjoheni, pjesa dërmuese juve e ka ajo që hapet energjia jon, hapet sepse ne hapim dhe zemrën, prandaj ndodh, sepse ne jetojmë, ne marrim frymë, çfarëdo që ndodhi me ne, qoftë vdekje klinikale, ne po jetojmë. Pikërisht në këtë moment ndodh edhe energjia e kundalinit, unë e kam shpjeguar, unë nuk doj më se çfarë kupton kjo në qoftë se jeni kurioz dhe që duhet ta dini se ju ndihmon. Pikërisht unë e kam dhënë te syri i tretë, pra si vjetë gjërat që do me të ndikon që ju e keni të apur syrin e tret, pra që do të zbuloni nëse syri aty kam shpjeguar pikërisht qëfar do të thot edhe qëfar është kundalini. Tjetër simptoma e dytë është pikërisht që ju keni është pjesa e turbulencës, e shkundjes, e shqetësimit të mëndjes sonë. Dhe pikërisht, kur kjo ndodh, do me thënë, sepse kuptohet, trupi jon është me qeliza. Jo vetëm trupi, pra me qelizat e trupit, por edhe mendja punon me qelizat neuroze. Dhe pikërisht të dini që trupi jon ka 100.000 bilion, 100 bilion neuroza, që do të thot 100-ës ti vini 90, pra neuroza që janë në trurin ton. Ndërsa trupi jonë, unë ja u kam shpjeguar dhe për para që ka 20 trilion, pra 20-ës ti vini 12-0, pra mendoni qeliza dhe këto qeliza dhe pse janë të ndara, pra qeliza të neuroza edhe të trupit, këto janë veç e veç, por këto janë të lidhura me njëra tjetra, sepse pikërisht këto qeliza kryojnë mendimin ton, pra duke u bashkuar me njëri tjetrin, japim, si ta kuptoni, si një, mendojni, sepse i e keni, sepse këshu punon interneti, telefoni jon, pra si një rjet, si një network, dhe pikërisht kjo është ajo që qelizat bashkojnë me njëra tjetrin dhe kryojnë. Por çfarë ndodh, ku ne zjohemi pikërisht edhe pjesa e trurit, sepse egoa shkatërrohet, e shkatron shpirtin, sepse ngrihet nga poshtë lartë, pikërisht ne kemi turbulencë dhe kjo është ajo që ne jemi gati të pranojmë dhimbjet e trupit se sa dhimbjet e mendjes. Dhe shumica nga ju, kam dëgjuar se shkruan që jo, sepse ju vint përshpëritje në vesh, apo pa gjumësi, apo mthecash, dhe çfarë bën, në moment fillon sa të zgjohesh, ose çfarë dëgjim në vesh ke, ose çfarë dëgjon përshpëritje, mthecash, dhe tak ti fillon edhe zgjohesh edhe i jep mendjes sepse kujton që mendja do të shpërtoj trupin, pra e përballon, i jep mendjes rëndësi dhe i lë këto emocion, këto dhimbje të trupit. Tjetër, kjo nuk do thot që i keni lënë, se shumica nga ju keni shkuar edhe në doktor, sepse është pikërisht ajo që trupi e ndjen dhimbje dhe keni shkuar me brap, edhe ju kanë dhënë pikërisht ilaçe për trurin,
që është një gjunaf kush është zgjuar dhe e dëgjon tani, ju lutem stop me ilaçe, po dhe për ju që jeni në procese sipër, ju nuk keni nevojë për ilaçe, unë ja u kam thënë dhe doja u them, beso, beso në trupin tuaj, se është multidimensionar, trupi, organet e shërojnë, por duke i futur ilaçe, ju në një krah dëmtoni një organ, në krahun tjetër, shëroni një, dëmtoni një, sepse kështu punojnë ilaçet. Punojnë, ju lutem shpirtat të mrekullueshëm, jetën e parë nuk e dini, po ta dini tani, bëhet vetëm për para, vetëm për materje, ju lutem shkëputoni se trupi. Mendoni në zonat e thella të fshatrave. Ata, kujtoni ju se ata nuk sëmuren, ata edhe ata sëmuren, por ata e kalojnë vetë. Ndoshta ju do thoni, ndoshta nuk e di se s'kam bërë statistika se sa jetojnë, ndoshta ju mendoni që ata jetojnë më pak, kështë unë se di, por unë ju themi gjë, edhe në qofë se jetojnë më pak, se ata nuk janë të lidhur, le që mendoj që jetojnë më gjatë, unë baj mëntu në kam pas gjyshin tim në nëntime, shkuan, gjyshi ka shkuan 102 vjetë në naime, 99 vjetë, gjyshja, pra, por në majtë të fshatit, edhe pa televizore, pa gjë vetëm e ajrin e pastër, me punën, no, pra, pikërisht, është ajo, po pse kujtoni se s'kanë qënë të sëmur, kanë qënë të sëmur, por, sëmur e shenë, strupi se lodheshin, punonin në për ara, e më the thash, por e kalonin, pra, mendoni sa mrekullia është. Pra, tjetër është që, pse ndodh kjo? Se si tjetër, ju jeni ku ndodhin këto gjërat në mendjen tonë? Ju këto ndodhin gjatë ditës, pra që ju vjen në mendje. Lloj-lloj ti je në jetën tënde, je në punën tënde dhe bum, të vjen si një diçka e errë, diçka pa kuptim, diçka që edhe pse nuk ka kuptim me jetën që ti po bën, se të sjell lloj-lloj, pra të errta, të dhimbshme, të frikshme, pikërisht kjo ju bën si një film horror, se do me thënë të frikshëm, pikërish kjo është që, përse ndodh kjo, sepse është që gjatë ditës, gjatë ditës dhe ju vinë, po gjatë natës, sidomos kur flini gjumë dhe jeni në proces, pra nuk e keni arritur, ju shifni shumë ëndra të frikshme, sepse është truri, është pjesa e pavetëdijshme që unë e kam shpjeguar në të eqin që këshallin u bë shumë vap nga djeli, faleminderit djeli që më ndëgrofe dhe më ndryqon. Dhe pikërisht është që është pjesa e pavetëdijshme, pra sepse ti nuk je më i vetëdijshëm, ti je në gjumë, ti nuk je i ndërgjeshëm, atëherë pjesa e pavetëdijshme fillon punon, sepse është pjesa e, sidomos hemisfera e majtë, fillon pra pikërisht, është ato janë zakonet, apo çfarë ne kemi mësuar që janë të programuara që janë, por duke qënë se këto qelizat janë në shkatrim, sepse e po bën pikërisht shpirti, janë në shkatrim, ju sjell pa lloj, pa kuptim, loj-loj ëndrash, të frikshme më të thash, pra këto ndodhin që shifni ëndra, apo gjatë natës që zgjoheni, sepse pikërisht është pavetëdia, është ajo që i shkakton këto, dhe gjatë ditës, kur ju nuk jeni të pavetë, do me thënë që nuk jeni me momentin, ju vjen pikërisht dhe mendime të erta, sepse nuk jetoni me momentin, po jetoni me momentin, ju gjithçka do të kaloni, sepse këtë është një proces dhe e bën shpirti vetë, dhe ju nga cmonë. Tani, pra, të kuptoni që kjo pikërisht ndodh janë pra po shkatërohet, pra ndaj është dhe një turbulencë, është një shqetësim, sepse dhe neurozat e qelizat, pra ndaj është mendja juaj, në fillim është panik, po pasta ju filloni, kur hyni që ndiqni shpirtin, filloni të bini në qetësi. Pra kjo është që të keni parasysh. Tjetër është që ju të keni, më falni sa të shop diska, pra kjo është pak a shumë ideja e, dhe me the që të mos keni dhe të dini një gjë, në qoftë se ju vazhdoni me mendjen, dhe do me thënë ndërko që trupi grijet lartë sepse punon, këshu punon je zjuar, pra ngrijet lartë dhe ti filon i jep energjit të ulta, pra frika po më the thash, qarë bën ti e ul pra në qopë se je rritur sepse trupi rritet gjdo dit rritet drita koeficienti, gjdo drit ju ndi qojni gjdo dit, qfar shifni qfar dëgjoni, qfar ju qon trupi, ju qon shpirti për të bërem, the thash, pikërisht në
momentin që ju jeni të zënë me mendjen dhe atëre ju ktheheni përsëri e ulni energjinë dhe pikërisht kjo bën që të zgjatet procesi dhe të mos arrini. Unë nuk them që i tjo, sepse thash e shpirti do ta bëj, por që ajo qelizat, pra kur pastrohen të rrinë hapësira, të futen gjëra të reja, trupi të mësohet me to dhe pastaj çfarë bën shpirti, shpirti fillon të ngre përsëri, sepse e kupton që ti je trupi jot e ka arritur, pra ti e ka arritur pak bazën, pra në qofse ke pastruar gjithë energjitë e ulta, atëre trupi të qonë pikërisht në identitet, në fazën e identitetit për të rritur identitetin, pra shkatron ajo zbrazësira që të mbushësh identitetin tënd me gjëra, pra ashtu si shpirti të drejton, dhe pikërisht unë nuk do hy shumë se ju kam dhënë video që të ndihni se si. Dhe kjo është të kini parasysh që sa më pak këto, do me thënë, t'i jepni prioritet mendjes, aq më shumë ju do të rriteni dhe pikërisht për më tutje do të vazhdoj pikërisht në pjesën e tretë që çfarë të bëni që janë 5 hapa ose 5 këshilla që ju si të ulni frikën, është pjesa e parë, pra është çfarë të bëni. Frika, kuptohet, është një energji e dëndur dhe aqë sa më të qetë që ju të jeni, pra sa më të qetë të jeni, sa më prezencë të jetoni, sepse aqë më, do me thëmë, frika pëtuaj se do ullet, pra nuk do egzistojmë. Dhe ndërko, kjo është që, si të arrini këtë, një është që të prekni pra trupin me gentiles, unë ja u kam treguar sepse në momenti që ju vjen diçka, për të equr këtë, sepse është që qetësoni sistemin dhe bëheni me prekje, sepse është me gjithmënd në momenti që ju ndjeni frikë, duke lëvizur trupin, unë ju kam dhënë shumë gjëra për të shtrirë, do me thënë, deprime që të bëni, ju kam dhënë video, po pikërisht kjo është sepse është duke qetësuar, është nervi vagus që lidhet trupin me pjesën e, do më mbyllet video, pra pikërisht për të qetësuar është të prekni trupin, të bëni prekje gentilese të trupit, sepse kjo është ajo që do të arrini të ulni frikën dhe të mos i jepni prioritet mendjes. Tjetër është frymëmarrja. Frymëmarrja ju e dini dhe doja u them, në momentin që ju vjen diçka, merr një frymëmarrje të thellë. Kjo ju shkëput nga mendimi, për një frymëmarrje të thellë ju shkëput, pra ju shkëput sepse jeton me momentin, jeton me trupin dhe pikërisht në momentin që të shkëputi, okay, kapet çariste mendimi në atë moment që të merresh me ditar apo me qëllim që ta dish që ose është për të shëruar ose është për diçka tjetër, pra mbaret nga juve. Tjetër është ndoshta keni diçka që ka të bëj me lidhje me pikërisht unë jam kam shpjeguar, nuk do të hy shumë, të merreni me mendjen kur ju vjen diçka, ta trajtoni si fëmijë sepse ajo mendja ka qenë gjithmonë për të na mbrojtur ne, pra trajtoni si një fëmijë, që domethënë, okay, unë të dëgjoj, por unë do të ndjek rrugën e shpirtit e tjera, sepse në momentin që ju e qetësoni, do t'ja u them në vazhdim, në momentin që ju qetësoni mendjen, ju rrisni hormone dopamin dhe serotonin, ndërko edhe sistemin e është quhet amigdala, që është ngrirje pikërisht luft mbrojtje, ngrirje, pra kur keni stres, pikërisht ju qetësoj dhe qetëson këtë, pra frymëmarrja ka një rëndësi jashtëzakonisht, dhe kjo është që do t'ju, ndërko edhe duke prekur trupin, sinqerisht, edhe duke kapur qafën, duke lëvizur në këto pozicion, kokën poshtë e lartë, pikërisht sepse janë të lidhura, duke i bërë qafës goditje, pra prekeni trupin, kjo do t'ju lehtësoj. Tjetër është pra frymëmarrja dhe prekja e trupin me gentiles, ju qetëson pikërisht ulni frikën. E dyta është të merrni ujë, ju duhet të pini shumë ujë, duke qenë se ju se duhet ta shpëtoj, duke qenë se ju duhet merrni paktën 2 litra ujë, por ndërkohë un nuk ju gënjej, jo vetëm ujë që pi, po un pi dhe lëngje të ndryshme, limonata
ose çaj i jeshil, ose çaj i ithra, janë këtu ithrat, jo këto ithrat, në qoftë se ka meni ithrat që janë larg rrugës, janë kanë më pak pluhur, edhe zgjeni lërin 24 orë dhe fitini merrini çajin sepse ju qetëson, ju është një mrekulli. Tjetër të pini kafe, por pa kafeinë, sepse kafeina çfarë bën? Rrit pra pikërisht është ulë energjin ton dhe ose bën mendje dhe jep më tepër atë sistemin e dridhjes turbulencës. Pra dhe kjo bën që pra duke u marrë me këto ju do të rrisni neurozat e nervore që lize. Tipi i tretë është të praktikoni meditim. Çfarë kuptoj me këtë meditimin e reve? Çfarë do të thotë, unë kam shpjeguar në një vicit, domethënë si të qetësoni mendjen. Në momentin meditim, pa udhëzim meditimi jot, ulu për të praktikuar mendje kur je ngarkuar, ulu, mbylli syt, merr frymëmarrje, mendoje trupi jot është qielli dhe mend dhe ato që vinë mendimet ja rrët, si që o shpjegova, që edhe kur ka stuhi, qelli, po aty është do ngelit, pra ju i kaloni mendimet, pra e shep që të vjen, lëre të shkoj, pikërish kjo do të qetësoj. Dhe tjetër e katërta është duhet veproni me trupin, pra të bëni veprime, dilni në natyrë, veprime të lëvizni, sepse shtrini muskujt, prekni trupin, si e o kam thënë, dhe pikërisht dhe tipi 5 të përdorni, afirmime, se po më mbyllet, në qofë se më mbyllet, miru papshin, afirmime dhe pikërisht, gjithka, duke prekur, gjithka është mirë, unë e lejoj që të ndimoj veten dhe të bashkoj me trupin, bajni mënte, unë jam e dashur në këtë proces, unë po transformojmë nga një vemje, pra nga një krim që ishe kësu në flu,